Ka kaluar koha, unë e ma u kry puna ime. Në moshën 68 vjeçare, Amr bin Asi në këtë kohë, komandanti më i lartë i ushtrisë islame, kundër një fuqie më të madhe të asaj kohe, e çliruan Egjiptin. Dhe jo vetëm kaq, Osmani radiallahu anhu u vrau mbyt në moshën 82 vjeçare. Deri në atë kohë u udhëheqte gjithë khilafetin islam. Ammar bin Yasir radiallahu anhu u mbyt në luftë si shahid në moshën 92 apo 93 vjeçare. E kështu me radhë, ata janë modeli, ata janë shembulli, ata janë yje, ndoshta në moshë, ndoshta të lodhur, ndoshta të raskapitur, ndoshta të sëmur, mirë po kur nuk e harruan synimin e tyre më të lartë, xhenetin Allahut azza wa jall.